بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. بحمد الله جل شانه سلامة يدرقون محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم فمين سي شو بزيد جيبا بيو تتبع صدرو بنتي دين ديتنا جهيم أسود مليون الله عز وجل واجدو مسبقو مسترين إسلام مسترين البوكر تتبعين به dhe sot kemi shpjegu për një tabel që është shumë pak i njohur për ne, mi po aq të madhe ka bërë për islamin dhe musliman sa që e shohë dhe shohin vazhdim se që fa njeri marë ka qenë. Këtë fjallë për Raja ibn Hajwata. Raja ibn Hajwata radiallahu ta'ala anhu, jam i pa njohur totalisht të neve, mi po ka qenë për njerëzve të mëdhaj të umetit sa që thuhet në kohën e tabelëve tre persona nuk i ka mujtë me arri paskosh në dijen e tyne, dhe vëshmërin e tyne, ilmin dhe islamin e mirë tyne përveç tyre tre personave. Bëhet fjallë për Muhammed ibn Sirinin në Irak, El Qasim ibn Muhammed ibn Ebi Bekr në Hijaz, Hijaz është Mekë, Medinë, Taifi, edhe Raja ibn Hajwata në Sham. Ta tre persona në kohën e tyne kur kanë jetu, rral ka mujt dikush me afru me dhije dhe me devatëshmëri në islam. Ka njerëzin ashtë të mëdhaj. Ky njeri ka linë në qytetin Bisant, Palestines. Êshtë njeri që është i fisit kënde, arab dhe më thonë prej esenca, prej bazamenteve të arabve, është prej tabinve i cili qysh në moshën e ti të vogël dhe të re është ka fillu më marë me dhije. Ka fillu më marë me dhije dhe me ilmë, Kur'an, Sunet, sa që autore e përshkruan shumë bukur, thot dija që e ka marrë e ka gjithë zemrën e ti të pastër, të bardhë, pa farë njollë të zezë, dhe ka zonë vend ta, dija që e ka marrë, ka zonë vend zemrën e ti. Ka qenë për njerëzve të mëdhaj, sa që, dhe më thonë, ka marrë dije prej sahabëve të mëdhaj, ka marrë dije prej sahabëve të mëdhaj, prej Ebu Sa'id el-Khudriut, prej Ebu Derdas, prej Ebu Umamës, prej Ubaid ibn Samit, Muawijës, radiallahu ta'ala anhum, Abdullah ibn Amr ibn Asit, Nawas ibn Sam'anit dhe shumë sahabe tjerë, ka marrë dhe më thonë bije prej sahabeve, posa qërështë atyre që kanë jetu në Sham, posa qërështë atyre sahabeve që kanë jetu në Sham. Ky njeri kur arrin kulminacionin e dijes, në atë aspektin, kulminacionin që me qenë njeri alim dhe me qenë fetvaxhi dhe me qenë njeri që njerëzit kthehen tek ai, ja ka vendos vetës një shablon, një model, dhe një siloj kushtetutit të vetën se si njëri ju dhëtë me qenë. Regula, parime i ka vendosë vetës. Dhe këto parime janë si vjëndëm, janë shumë rëndësi, dhe më thonë, kur gjëmë se marë prej dërësit sëndit, përveç këto dobi që i ka cekë fillim, dhe i ka vendosë parasyve ti gjithmonë, mjaftën për neve. Thëtë, sa i mirë thëtë është islami, në një, sa i mirë thëtë është islami, kur zbukurohet me iman. Në një, sa i mirë është islami, kur zbukurohet me iman. Pse? Sepse islami dhe imani ka ndalim. Islam u el iman ka dalim muslim dhe mu'min në fejnë Allah të zëgjët. Pse? Sepse musliman mundet me umëshef në petkun e muslimanit edhe pabesimtarja dhe munafiku edhe njëri qire, i cili e ka qëllim të adëmtoj islamin. Ndërsa mu'min, besimtar, s'ka mundësi me qenë, përveç ati që ju ka fut imanin zemrën e ti, Allah zërë, ka dërsh me qenë për i besimtarve. Allah subhanahu wa taala ne i tregon vetë dalimin mes islamit dhe imanit, edhe muslim edhe mu'min, në Kur'an, ku Allah zërë zjel tregon për Lutin a.s. dhe shpërngulin e ti prej shtëpis, tëtë Allah zërë zjel, të akhrajna men kane fiha min al mu'minin, dhe ma vajet në fiha gajra bejti minë lë muslimin. Thot, i kem zirë për i popët lutit, nuk i kem zirë asë një shpi besimtar për esë një shpije. Dhe i kem zirë gjithë besimtarët për i atyrit, është qujtë besimtarë, i kem zirë për i popët lutit besimtarët, dhe nuk i kem zirë asë një shpi muslimane, vetëm një. Djetarët kërë thëmë, se ka për men i kem zirë gjithë besimtarët, dhe e kem zirë vetëm një shtëpi muslimane, thëmë se gruja lutit s'ka qenë muslimane. Në thonë, ka qenë pabesimtara është në mëshef në petkën e islamit. Për kështë ka Allah zërë ka qujtë një shtëpi muslimane. Si ka qujtë krejtë besimtarës e në mesin e ty një ka qenë njëri cili është fut, dhe më thonë,
ti nxënë në islam, mirë pa Allah, zogjel, nuk i ka zgjë. Do më thonë, kjo është dalimi mes islamit dhe imanit. Andaj thotë, sa i bukur është islami, kur zbukurohet me imanit. E dyta thotë, sa i bukur është dhe sa i mirë është imani, kur zbukurohet me devatshmëri. Sa i mirë është imani, kur zbukurohet me devatshmëri. Pse? Sepse besimtar ka mundësi me qenë njerit që bën gjunahe. Apo? Për nga merin alesa atë të sanë kanë vetë, a ka mundësi besimtari me bas zina? Ka thonë po. A ka mundësi besimtari thot me vjedh? Ka thonë po. A ka mundësi thot besimtari me rajt? Ka thonë jo. Dhenë, besim tjek pe i kategorisë mu'minit me njerën që fse rajnë. Dërsa ka mundësi me qenë, dhe më thonë njerit që vjedh, ka mundësi që bën zina. Dhe më thonë e ka dalu. Besimtar po, mirë po ju i devatshëm. Andaj thot sa i mirë është imani, kur zbukurohet me devatshmëri. E treta thot, sa e mirë është devatshmëria, kur zbukurohet me dije, me ilm. Pse? Sepse njëri mund me qenë në islam, alhamdulillah, mundet me qenë besimtar i mirë. Mundet me qenë i devatshëm mirë, po s'ka dije. Është gjahil, dhe më thonë në aspektin e ti, shumë ka ignorancë të të madhe në islam. Andaj, duhet me kërku dije, duhet me qenë prej atyre që vrapojnë pas dijes, kërkojnë dije, dhe e marrin dijen, sepse imani, islami imani edhe devotshmëria lypin ilm, lypin dije për me mbajt këtë devotshmëri. E katër thotë se i mirë është dija, sa e mirë është dija, thotë, kur sikur të zbukurohej me punë. Do thonë ti mundesh me qenë musliman, mundesh me qenë besimtar, mundesh me qenë i devotshëm, mundesh me pas dije, mi po si e punëtor. Atë dije që e ke, është shumë e mangët. Ose ki dije shumë, mirë po, nuk pëna, nuk bënd të vetë me ta. Së ta shojnë hajrin kërkush. Më thënë, duhet këtë dije që e ki me fut, dhe më thënë, me fut në punë. Sa e mirë, thëtë është dija, sikur qitët në punë. Sikur qitët në punë. Sa e mirë është dija, sikur qitët në praktikë. Dhe e fundit, thëtë, sa e mirë është, thëtë puna pas islamit, imanit, dhe vëshmëris, dijes, punës, dhe të se mirë është puna, si kur të zbukurohet me butësi. Si kur të zbukurohet me butësi. Këtë e më fjallë të artë, vlazë. Cilat dhët nemi me ditu mirë. Pse? Se ka mundësi njëri me qenë musliman, besimtar, me qenë i dëvëqë, me pas dije, me po davet në rrugën Allah të zëvëgjel, mirë po daveti i ti me qenë te për jashpër. Daveti i ti ndështë ashtë aqë jashpër sa që ma shumë bëndëm se sa të bi. Dhët me pas butësi. Andaj të sa i mirë është puna e njeriut, daveti i njeriut kur ka butësin ta. Allahu Azza wa Jalla i ka thonë pejgamberit dhe risatë të sëramë. Sikur ti ishe i ashpër me besimtarë në Mekë, kishin me u largu prej teje, kishin me u largu prej teje, daveti do në butësi. Nuk më është të mishni njerëzit në islam për 24 orë, ose me po shëriat për 24 orë. Mi u po davet më rolësh kur ta pash dikon rrugë thuti, islami nuk do kështo, islami do në butësi. Në më thonë njerëzit, duhet me të pa ty si islam, si Kur'an që hetë, si kurse që ka qenë pejgamberi alayhisalatu wasalam, kur është vetë, Aisha, si ka qenë pejgamberi alayhisalatu wasalam, ka thonë ka qenë një Kur'an i cili hec me dikon. Kështu e ka cilësu pejgamberi alayhisalatu wasalam, pse? Nga butësia, dija, devotshmëria e kështu me radhë. Këto janë fjalë të arta që ne ka thënë Raja, radiallahu ta'ala ibn Haywa, ky tabin i ndershëm. Ky tabin i ndershëm, thuaj se një pjesë të madhe të jetës së tij ka qenë ministër në pushtetet ndryshme të islamit, ka qenë ministër. Më dhënë, aqë davet ka bo, edhe aqë njëri madhë ka qenë prej ministrave të fisit Benu Umeje, prej khilafetit Ume vet, ka qenë shumë khalife i ka kalu, edhe ka qenë, dhe më dhënë, ministri i tyne. Dhe autori thot, falemderimi të thonë Allahot, që jo ka bo të mundër Ume vetve me pas hoqë, djetar, Raja ibn Haywa të radiallat ala anhu. Se e shofën në bashdim qëfar, dhëbje i ka baju mevtit, se si e ka rujt muslimanit, se ka rujt jetën e muslimanit, si ka rujt uleman, e shofi me ndobi se qëfar njëri madh ka qenë, këj njëri madh, duke e po që u me vetit, duke e po sinceritetin e ti, duke e po ilmin e ti të madh, dhe voçmërin e ti, fjallët e ti kër i ka thonë, aqë të sincerta dhe aqë të vërtet e kanë qenë, edhe se si i ka ba, ju ka ba ilash punve, ju ka gjetë, dhe më thonë, derë, rrugë dalje, i denë se kanë pasë asë vetë, ata e kanë marrë nga të veti. E kanë marrë nga të veti. Thët një ditë për i ditëve, edhe pse ka qenë vëzir, minister, edhe pse ka qenë njëri i lartë, në pushtet, nuk ju ka pështu këshilave të njerëzve, normal.
Duke qenë thot me Sulejmani ibn Abdul Melikun dhe duke shku me një delegacion, thot po vjen i njeri, po i qanë safat e tyne dhe po vjen drejt e une. Ky tash po gazet. Kur ushtar thot te un, më ka thonë, o Raxha, thot Allahu të ka bo belao me kitë prej sy e kije, dhe pja bënd thot me dorë khalifës. Allah thot sprovë të ka qu me kitë njeri. Kjo sprovë thot, ose ka me qenë një khajri madhë për ty, edhe për ta, ose ka me qenë një shërri madhë. Andaj shfrytëzoje thot afërsin me ta me qenë khajri madhë për ty, për ymetin muslimanve. Sepse thot ka njerëz që nuk mundin më afru khalifës, ka njerëz dopt. Më dhënë që nuk mund kërkesat e ty në me i qu të khalifja, ti e i cili mund është me i qu kërkesat. Thot edhe ka se vapman ta, edhe di e thot se, një njëri cili doptit i ndihman edhe i preokupohet për rastet e tyne, Allah zë gjelë thot ka me ndihmu ditën e gjykimit, me afurcu kam të atina. Edhe di e thot oraja që, një njëri që i ban të lumë të musliman të është prej punve mas shumëtis që e dan Allahu, prej punve që mas shumëtis që e dan Allahu gjellë vë ala është me fut lumëtërin zemra në një musliman. Me fut lumëtërin zemra në një musliman, andaj thot ki kujdes të gjanë. Andaj Raxha ibn Huwaita radhiyallahu anhu thot, duke bisedu thot, ka thirr khalifja, kum shku deri tek ai kur kthena ka hub thot ky njeri, as nuk e di emrin, as nuk e di thot kush ka qen. Mir po thot kisha pas dëshirë që hala ma shumë me vazhdu me këshillat e tij. Domethën, edhe pse jeni pushtet, edhe pse jeni njeri i madh, edhe pse jeni në pozitë, nuk duhet më janë shkalu këshillat që t'i jap dikush sepse janë shumë të dobishme, janë shumë të dobishme për jetën tonë. Gjithashtu prej tregimeve të njerit madh se si ka rujt njerëzit, si ka rujt uleman, tregohet një rast kur Walid ibn Abdul Maliku dëshiron me bë haxhin. Dhe nishet në rrugës për me bë haxhin dhe hoxha kryesor ka qenë Raxha ibn Huwaita. Ka qenë kryesori i tyre prej Hoxhallahut. Edhe vizitojnë Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku ka qenë emir Omer ibn Abdul Aziz. Në atë kohë ka qenë emir i Medinës. Edhe Walidi thot, po du thot kret njerëzit me u largu prej xhamisë të Omerit alayhisatu sallam, thot se po du me shiku mirë thot xhamin, po du me zgjeru. Thot kret njerëzit në jashtë. Nuk del vetë njëri. Sejid ibn Musayyib radhiyallahu anhu nuk del. Ka shëmbrë ulemave të mëdhajt Medinës. Mirë po Walidi nuk pe din, që s'ka dal kërkosh. Omer ibn Abdulaziz ka di çfarë njerëzi o Sejid ibn Musayyib, ja ka çuni njerëzi ka thon, po sheh. Di ka humbi xhamisë, ka ardhur xhalifja, po dhe me kontrolu gjamin me zgjeru. Thot, jo, thot, me s'dar për gjamis. Unë e dar veç atër kore kom adet. Vinë që ka që ora, dalë që ka që ora, s'dalën e. Po khalifja, thot, është ardhë. Mi pa dhonë selam khalifës, thot, më si marë, thot, gjamin mi dhonë kulefave, thot, selam. Po i marë për Rabbul Alemini, për Allah në gjellëvarë. Këtë dhonë edhe ecë. Këthejet, kjo njëri u të Omer ibn Abdul Azizi. Omeri tash, e din që khalifja është i ashpër, Walidi. Është i ashpër. Edhe për din vlerën e Sejid Musayyibit, po banën vesh me Raxhain, këtë tabiinin, thot tash mang me Walidin për Sejid Musayyibit. Se ka mundësi e gjona e keqe. Ky për e shmang, ky Raxha pje e këshila, deri se e ka po vetë Walidin. Qaj plakja tje, thot kush është? Thot po mdo këtë si i njafshëm. Thot është Sejid Musayyibit, radiallahu anhu. Thot a se dinaj që është khalifja mrena në gjamija? Thot e dino khalife, po është njëri është alimi madhe, ka devoqëmrit madhe, janisin me atësilsu Sejidin, radiallahu anhu, që është alimi madhe, nuk shë mirë, thëtë, na duke më shku midhan selam atina, thëtë, hajde shkojnë midhan selam. Më dhenë, e bindin khalifën, shiltari ti, hoqë i madhe, bindin khalifën që, mësë mi bëhet dëmë një rijut, që është hoqë i madhe, shkojnë dhe një dhanë selam, asë nuk shuot për i venë i Sejidin në Mosejim. Thëtë, që është khalifja? Se është të shejhu e pyet khalifja Walidi, thot mirë, është alhamdulillah pe Allah, thot si të kemi ti, thot mirë, jem, thot edhe largohet. Tash Walidi thot, wallahi, selefi thot në qita njerëz umet, në qiftin e Sejidin e Musayyibit, e njerëz të mbaj tina, thot, këta janë ata që, selefi jonë, para në atë kohë, Walidi thot për Sejidin e Musayyibit, që i ka zonë shumë sahabe gjallë, thot, qëta janë mbetë prej selefi, tjerë s'ka, thot, na thot, ka kalu gojën e na prish, dhe më kitë si rast e kohë që kjo njëri e ka rujt alimin, e ka rujt djetarin, e ka rujt njëri që mësë me pasen në Raxha, ndo është ta ishbo shumë probleme i madhë. Sepse, ka pas për i khulefave në atë kohë që, si haqxajës, si mi aprish, pak timin, a i ndo është ta edhe ka mujt komplet njëri unë, edhe s'ka një fortisht për këtë punë. Vlera ati që ka qenë ofër sultanit. Gjithashtu, prej dobive, ose prej tregimeve që majs interesanti njëtën e Raxha ibn Huwaita, është në vazhdim, që e ka rëzikua dhe jetën e ti,
si që tha më herët, ka qenë prej njerëzve që ka shërbyjë si ministrën shumë khulefat në ndryshëm. Në kohën, kur është ardhë Suleiman ibn Abdul Meliku, khalife, ka qenë shumë i afërt i tina. Sa që nuk ka marrë vendim Suleimani pa dijenin edhe pa dhënë mendimin kë hoxha, kë dietari i madh, këta vini i madh. Dhe thot një ditë prej ditëve ka qenë muaj Sefer, Gjumaja ka qenë thot, viti 99 Hijri. Thot që kem zbrit thot në një qytet, në një vend që quhet Debiq në Sirinë e Sodit. Ka qenë thot vend ku ju nisë ushtria për me shtiru Konstantinopolin. Thot Khalifja Suleiman ibn Abdul Meliku i ka bo be Allahut që nuk do të largohet prej Dabikut, derisa Allahut të shtirën Konstantinopolin, ose të kthejet i vdeku në vendin e ti. Thot edhe ka nisë një ushtrit madhe në krye me Mesleme ibn Abdul Meliku në vlahën e ti, fjallin e ti Davudin edhe shumë prej fisit Benu Umeje, thot nisën. Ka arthët e ka falë gjumon, është zvukuru e ka falë gjumon, thët, po sa është këtë në shtëpe, ka rokë një smundje, e thët trana, sa që nuk ka shpëtu për isaj. Thët, një ditë për i ditëve, po ashtë duke e shkru një shfletushk. Raja, thët, po fut në të aji, nuk është fut askosh postina. Për ashtë, thët, duke e shkru një fletushk. I thëmë, qëka bëha khalife, pëse për e shkru? Thët, për jalo amanet, thët, khilafetin pasmeje, djali tim e jubit, thët, se unë për ashtë që nuk jam në gjendje me jetu shumë. Qëka thot kë? Thot, o, khalife i besimtarve. Ma mirë, thot, është për khalifen. Ma kam i bëtë dobi në varë. Thot, edhe te Allah, o zëvgjel, ka me hjek obligimin me zhjet një njëri devat shumë mastina, se sa me lanë, thot, ti djalin tonë e jubi. Sepse djali jo, thot, ende se ka arrit moshën e pjekuris. Edhe nuk e dim se ashtë ti devat shumë apo ju. Thot, mirë e ki edhe e shkyn letrën. Mas dy dite e thira pet këtë Rajani, thët, o Raja, thët, që pëta me në menja, thët, thët, me bo khalife djallin tim Davudin. Thët, oj khalife muslimanve, thët, dije thët që ajo është në Konstantinopoj me ështërinë e muslimanve, nuk dije të atë gjalla për i vdejpër. Thët, e pa atërkon me bo, thët, jep e ti një mendim. Tina për dhe të hoqës, djetarit, të ja, thët, mendimi është i joti, ti jep mendim, të ashtë që ka bëngjë. Thët, sahere ka përmen dhe jemë, thët, ja kum largu. Ja këm largu, deri sa thët e këm prit me orë të Omer ibn Abdulazizit. Pa në nëjë tash, hoxha i Omer ibn Abdulazizit, njeri ju që e ka pru Omer ibn Abdulazizin, khalife është Raja ibn Hajwate, radiallahu, mësharan në bëta. Në krejtë e njohë, mi kësha është Omer ibn Abdulazizin. Qëfar merita ka në islam, qëfar vepre ka në islam. Mirë po se kem ditë kush është ai cili, ka qenë iniciatori, kryesor me po khalife Omer ibn Abdulazizit. Thot, ja kum po rrugën asisoj, thot, Khalifa Suleiman ibn Abdul Meliku që ja kum shqelë gjitha rrugët veshte Omer ibn Abdulazizin ma orë. Kur e ka përmenë, thot, vetë, Omer ibn Abdulazizin, më thonë, thot, po, thot, kjo banë për Khalifa, thot, se kjo është i devatëshme, kjo është kështu e hoshtë, kështu e hoshtë, kështu ka fillu me e lavdru, sa që, thot, po, vallaj, ashtu është. Mi po, thot, o Raja, thot, unë e kom një frikë që në qëfë se e bajna Khalifa Omer ibn Abdulazizin, thot, djemë të mi, thot, revoltohen. Thot edhe selan pushtet. Thot që mi janë ashkaru krejt djemë të mi dhe mi adhon pushtetin djallit laot, shambu. Thot e për dëvëshmërin, thot tina, thot s'ka fjallë. A thërë i thot, le thot edhe një djallë tanin pas ti, le e zidin. Më thonë, ky është, dhe më thonë, a i cili ka thonë, le o mërim në vërazizin, edhe një djallë tjetër tanin, në njërë që mos të revoltohen djemë. Thot edhe e shkrun letrën e volos. Edhe i thirë krejt familje, i thëtë, në më thonë, si ku tash mi thonë drejtorit policista, asoj ku, i thëtë, thirë krejt familjen, Benu Umeje. I thirë mrena, thëtë, khalifja, po jo, jep urdhër që me edhon bejën besatimin që ka është në këtë letër, e volos për i ti, që kush është khalife, pas ti me edhon besatimin, edhe mos me kundushtu. Thëtë edhe i edhon besatimin krejt. Kër i edhon besatimin, thëtë, mas i largohen krejt, vjenë Umer ibn Abdulazizit e Raja. I thëtë, o Raja, thëtë, dije thët se Suleimani, khalifja thët ka thët shumë mendim të mirë për mu. Shumë thët të më dënë. Ka mendim të mirë për mu, thët Allah ile thët mos ma ka cek emnin mu, që thët në qëfë se është emni em aty të afshime një herë thët edhe zhenë në këndu shtë jetër kënë. Raja i thët, vëllaj, së të të regaj asë një shkrojnë, që ka shkrojnë thët në letër. Thët lërgo vëhec. Lërgo thët o mere i levrikosër. Zvanën shumë vjen Hisham ibn Abdul Meliku, Hishami, thët vjen të Raja i thët, o Raja dhe të kësha ditë për nërë të madhe shumë, thët edhe të je njëri madhe, kështu janë njësë me e lafdru, thët me ma të regu kush është khalife,
Thot se me konë që është emni jam, thot kisha shumë, kisha së bo për gjërë. Thot me pakoni dikush tjetër, thot kisha ngritë zonën, thot qysh vilani më bo khalife, thot se meriton ma mirë se anë kërkosh khalif vetëm. Unë jam thot ajtë që e meritoj, se unë jam thot zëtëria i djemve të Abdul Meliku dhe Janis kështu e kështu, thot, vëllaj, asë të shkrojnë së të tregoj. Thot zvanëm shumë ko, zvanëm shumë ko, Suleiman ibn Abdul Meliku, thot, e thot shahadetin, thot edhe vdes, e këthen ka kibla, jam bëllë sytë, e thot shahadetin edhe vdes, ky e mbulon, gjenazën e mbyll derën, dhe i thot e rojës, mës e le askon me ufut mrena, fare heq, as gru, as hiq, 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 des dhe kry punën. Thot edhe e pyse njerëzit, qësh është khalifja, thot kur ma mirë se konë, shumë mirë thot është, u rahatu, dhe se di njerëzit si ka vdej, mirë po, ka qenë rast urgent që me zedh khalifën mastina, për ndryshë që i bo fesati marë, dhe i thirë fisin Ben Omeja, thot thirë një krejt, djemë të Ben Omejës, i thot me edhon besatimin që ka është në këtë letër, thot për ndryshë, thot nuk ka me darë për i këtu, po thot ta kena edhon edhe një herë, thot edhe një herë, ja ka edhon besatimin krejt. Kur e merë me lezu letërën, edhe e merë me lezu emnin e Omer ibn Abdulazizit, Hishami thot, jo, dhe që ja pranojnë a khilafetin atina. Që i thot kërë, dhe vëllaj, ja pranon për ndryshe që kanë koka. Ja pranon, dhe që, dhe zhak, mi adhon besatimin. Edhe e detyron Hishami ibn Abdulmelikun me ngritë dhe mi adhon besatimin. Kur kalon pra mu Omerit, thot, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, dhe më thonë, të Allah të jemi dhe tajtë dhe këthejmë qysh me ngritë khilafetit të djali agjës me lanon e ve anash. Dërsa Omeri që po thot, inna lillah, inna i lejë rajon. Dhe të Allah të jemi dhe tajtë dhe këthejmë që ka nga gjithë mu. Thët edhe vazhdo në kësi soje dhe e merë pushtetin Omer ibn Abdulaziz radhiyallahu anhu. Dhe më thonë, kjo është histori e shkurtur e Rajas, Raja ibn Hajwet radhiyallahu anhu, mirë po me plot dobit më dhaja, Allah. Po së dobit që i cekom, fillem, dobit mëdhaja ka nga kjo dërës. Dobija e parë që ne e përfitojmë nga kjo dërës është se dija nuk i jepet gjunaqari. Ilmi i shëriatit nuk i jepet gjunaqari. E cekën fillim që Raja i Benhajuat e kërë ka marë dijen, kjo dija e ka gjithë zemrën e ti të pasër dhe ka zonë vend ta. Andaj për me marë dije dhe me mësu dinin e Allahot e Zërgjel, fejnë e Allahot, duhet me u largu gjunahë dhe vazën. Nuk mundet njeriu me vazhdu në gjunahe edhe me kërku dije, edhe me zanë dija në venë zemrën e tina. Duhet me largu gjithë sesi gjunaheve, sepse gjunahat nuk lajnë me kërku dije edhe Allahu Azogjel nuk ja japë fejnë dijen, ilmin e shëriatit, ati i cili është gjunason. Ati i cili është gjunason. Duhet me pas shumë kujdes prej gjunaheve për me arë dije, dije të fejnë sa Allah subhanahu wa ta'ala. Do bia dytë, shumë rëndësi nuk mire dija përveç se prej dijetarë. Peshomi edhe ne, do më thonë, të tabijent. Të sahabët e kemë po që ata kanë marrë dije për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Tabijent s'ka thuj se prej tyne vetë se ka marrë prej sahabëve dije. Prej ati sahabi, këti, deri sa kanë rritë, e ka rritë gradën e lartë. Ata nuk mire dija përveç se prej njerëzve të mëdhaj, përveç se prej dijetarëve, përveç se prej hoxhallarëve. Nuk mund të bëj referencë Google-ën edhe YouTube-ën për me marrë dije edhe me mësu fenë Allahut azza. Duhet me marr, do më thonë, fenë nga burimi. Nga dietarët, nga dersët, nga legjeratat, kështu është ajo që mirët edhe kalitesh me dije dhe me ilmë, sepse ilmi në kokër shpinë, stupi qaj, edhe në YouTube nuk mirët. Vështirë është pa e nxe karike. Du të me marrë dhe me thonë dijen prej njerëzve të mdaj, prej ulemave, si që kanë marrë të abendë. E kanë lodhë vetën e tyne duke vrapu pas sahabe me mija kilometra për me marrë hadithe dhe me marrë e there, sa që transmitohet dhe me thonë prej Abdullah ibn Umerit, që të regon për në vazhdim për një tabin për Amir ibn Shurahbilin, që do e spjegojmë, insha Allah, me vonë, thët, Asmiri ka spjegu luftrat e pingamirit, a.s. sa që Abdullah ibn Umeri, thët, unë e ku marrë prezent në të luftra, pjesë ma mirë sa i s'muj me spjegu. A i s'ka marrë pjesë eqë. A që do më thonë i ka ndonë në rënsi dijes, a i ka ndonë në rënsi ilmit kërkimit dijes. Dhe bia tjetër, që nxerë me ka gjitharës është këshila që i bët për Allahun Gjellewahen. Sikur se ai njeriu i cili i ka dhënë këshillë Rajas, edhe nuk i ka njoft fare hiç, mirë pa i ka dhënë këshilla aq të mëdha, saqë ka thonë ky, sikur mos të mthirrke halifja dhe të vazhdoj kemi ato këshilla. Me këshillu njeriu për Allah, jo me këshillu haptazin publik, sepse nuk është këshillë, por është nënçmim. Me këshillu dikon në publik, më thon, pse ve be ban atë vepër? Ti hyj vetë pas me filanin, kështu me radhë. E nënçmon njeriu, nuk ka këshillë, është nënçmim. Këshilla i jepet vet.
merë njëri ju dhe e këshilan Allah i dashëm. Kun po të e bo që të gabim, mësë ke bo këtë gabim, mësë ke bo së nëjë trysti, mësë dhëmë jadon këshilën vetë edhe e pranon më këllaj. Dërsa po e këshilove haptas e nuk ta merë sepse e kënë në qmu njëri ju. Edhe nuk lejo dhe më dhëmë e këshilu njëri ju në haptas. Gjithashtu prej dobive, që nëzirëmi nga kjo dërës është se mos u bëj për atyre njerëzve që i bëjnë lahët. Pse? Sepse në historikën e këti njëri ju e ka ndalu një vrasje Raja ibn Hajwete. Ka arë një njëri tek halifja dhe i ka thonë filani, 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 është ka, ka do më thonë, ka bënd të fëzlak ma shumë ka Abdullah ibn Zuberi, është ka shtyt njerëzit ka Abdullah ibn Zuberi, ka jak po bëjnë umeje, ka bëjt lafe. Thotë kë, ku me vrathën që se e za, thotë e kanë zanë, që i ka thonë kë, Raja i ka thonë, o halife, Allah të ka thonë pështet, ka thonë mundësi, që ti me marë lëj vendime, lëj vendime, mirë po thotë, Allah do prej tire faljen, edhe ja ka falë. Dhe më thonë, mos u bëj prej njerëzve që bartin lafe, sepse njerëzit më të rrezikshëm janë ata që bartin lafe. Do shta ti ki shoqëri me një njerë 20 vjet, 15 vjet, 10 vjet, vjen dikush të filani tha për ty kështu, me njerë të hup ajo, ajo dashëria që i ki për te, për to dhe më thonë, të hup ajo dashënia që i ki për to, që 10 vjet, dhe që i bë filani me folë për ty, andaj mos u bëj prej njerëzve që i bartin lafe, sepse nuk hynë gjenet, ka thonë pejgamberi alayhis salam, ai i cili i bart lafe në mëm, nuk hynë gjenet dhe nuk janë një erën gjenetit a i cili i bartë lafët. Qofshin ato dhe hapë, qofshin ato dhe hapë, sepse në qëfësit ti i bartë lafët edhe ato e në dëvërteta, je përgënjështarë, je dhe më thamë njëri që ke marë përgënjëm njëri. Në qëfëse nuk janë dëvërteta, ja ke shpif për të. Andaj du me posë kujdesë vizimtari që mos me mani përgoja s'kemë. Gjithashtu, dëbija shumë më rëndësi edhe thuj se pika më rëndësishme dëbive ti desi është që Pranie e ulemave në pushtetet ndryshme në botën islame mos të kshyret me një sy të keq. Shumë rëndësi. Pse? Nuk do të thotë që ulemaja gjithmonë me kanë opozite për shtetarëve. Nuk do të thotë ulemaja e umetit me kanë gjithmonë opozite për shtetarëve. Jo, vëllai dashur. Pse? Sepse shpesh në dëgjohemi që filan alimi është alimi tagutit. Është alimi filan tagutit, është alimi... Jo, vëllai dashur. Nuk bëmi thonë këto fjallë. Rajab ibn Hajwete ka qenë minister i pushtetit islam. A disa të bine ka bërë kënë njëri. E ka rrujt Sejdi Musajemi ndoshta prej vrasis. E ka ullëzu njërien që me ba Omer ibn Abdulazizin, khalifet musliman vë dhulloj dashën. E kemë spjegu Omer ibn Abdulazizin kush ka qenë. A kujton ti që një pjesën se vapeve nuk i shkon në rajja që ka bërë khalife? Wallahi i shkon edhe pa farë dyshimi bile. Ky ka qenë shkaktari kryesor që ka bërë khalife. Andaj shikoj e hajrin e një njëri ju që ka mundësi më afru afër pushtetit për maslahat të fejës, për maslahat dinit, për dobi dinit. A e dini që Shekh Abdulaziz bin Baz, rahima Allah, ka se njëri që ka punu në shtetë me vite. Aje dhe Shekhu Tejmini bashkë. Kur i kulë atë arsimit, ata i kam bërë pe klasës parë deri në doktoraturë, për mësimin e fejës. Edhe sot pe klasës parë deri në doktoraturë, çfarë do drejtimi shkoti në Saudi, kime pasë mësimin e fejës. Pse? Afrimi dhe më thonë të sultanit nuk dhe thot që mi u bindë ati në gjitha ato që i bëna i. Pa mërë parasysh krasimet që janë, dalimet që janë, gabimet që mundin me ndodhë, mirë po, do bia ndoshta që janë ata aty o shumë e madhe se mësme qenë ata. Mësme qenë është e mëllë, Shekë Mahmed Muhtari që janë kiti, Shekë Sali El Fauzani, me Shekë tjerë, djetarët naj që janë në ato vende, kishë me qenë ndoshta naj nëjfar liki aty që të kishë bo, halakon të kishë bo masa nej. Andaj du të me marë këto si këshilë, si dobi që mos me pas gjithmonë afrijen e dietarit me një pushtet ndryshëm të islamit, që është njëri ju i dobishëm, jo, sepse nga mundësi që ai e sakrifikon vetën e ti për mi mbrojt muslimat. Një njërë interesant që i bëjmë bazëve të regon nëzansat e ti, thot ju nëzant disa talebe, disa nëzansa studentat të gjamë islamis, nga pushteti i Somalis, parësujë të ndryshme, thot edhe kanë dashë mi ekzekutu. Nesrit e kanë pasë ekzekutimin. E kanë thënë Shejk bin Bazi në telefon, ka thonë, bëna një qare, për dy që e ekzekutuar. Shejk bin Bazi asë njëri ma ka qenë. Në tretë nëse ka thirë mretin telefon. I ka thonë, thire pushtetin i Somalis, të i qëta filani, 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 më zgabonim e ekzekutuar. Qëni? Se janë davezi, janë në gjallar, janë njerës të pirë. Edhe thirë mretin tretë natës, kryetarin e Somalis dhe i lëshojnë për i burë. Që të thëtë, dëmë afrija e ti, afrija ti me sultani nuk do të që a i mi u binda ti në gjitha ato që i bënë. Mirë po, me qenë dobi prurë së për umetit.
sa që edhe Erbakanin e ka liru prej burgit kush? Sheikh bin Baz, rahimahullah. Erbakanin Turki e ka liru prej burgut, prej ata turku tyne që kanë qenë, dhe më dhonë, njerës pa fe heq, e ka liru e letra Sheikh bin Baz. Se një nxënës i Sheikh bin Bazit afrit madhe me njeriun më të madh në Pakistan. Edhe ai Pakistanit ka qenë nxënës me kryeministrin asaj kohe Turqisë, kanë mësuar me një medrese. Thotë edhe kanë shtyer Erbakanin burg, edhe po duhet me ekzekutue me burgë ndryshe. I shkruan letër Sheikh bin Bazi atij, shko thuaj atij se më e liruar Erbakanin prej burgut. Edhe e lirojnë Erbakanin prej burgut. Një letër e Sheikh bin Bazit. Pse? Afria e ti me pushtetin ka qenë ndikim të madhë në të mirë të islamit, jo në domë të islamit. Andaj, dobi shumë e madhë që të shambull që i dhamë vetëm si ilustrim, që mësë me i shiku ne disa ulema që punojnë në pushtetin ndryshme të islamit, që janë armisht të islamit, ose janë haxalar të aguta dhe kështë më radhë, sepse shumë e ranë me e thonë këtë fjallë për Sheikh bin Bazin, Sheikh Uthejmin, Sheikh Fauzanin, Sheikh Shenkitin, e shumë ulema tjerë që punojnë për të mirën e dinit Allah të Azza wa Jall. E joni ashtë që me praktiku dinin aty ku jem, me omar me fen aty ku jem, me omar me davetin aty ku jem, asa kemi mundësi dhe milon të qështje për ata të cilë dhe më thonë janë kompetencët tjune, duke lukë Allahun Gjellë vë Ala që këto dherë se shërbejnë për neve, si urnek dhe model se si ne jemi u qasë dinit Allah të zëvgjellë, dhe si me po botën dryshe dhe me shëku maskodre, jo vetëm, dheri tek huna jo, në lusëmi Allah në zëvgjellë, na bashkojme këta njerë zënë وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.